Vitin e ardhshëm, Bashkia e Tiranës do të nisë ndërtimin e kopshtit të ri zoologjik dhe atij botanik, i cili do ta kthejë këtë zonë në një nga hapësirat më të frekuentuara për familjet e kryeqytetit. Lajmin e bëri të ditur kryebashkiaku Erjon Veliaj, i cili zhvilloi një takim me fëmijët në mjediset aktuale të kopshtit zoologjik. Ajo që ne do bëjmë është që do të bashkojmë të gjithë zonën e kopshtit zoologjik me kopshtin botanik. Pra që dhe bota e bimve dhe bota e kafshve të jenë të përzira me njëra tjetrën, dhe jo të ndare me garë dhe me dyer dhe me bileta, pra me një bilet ne do kemi mundësi që të shkojmë deri në fund kopshtit zoologjik dhe pastaj të kalojmë kodrën dhe të futemi prapë në një hapësirë tjetër gjelbër që është kopshti botanik. Dhe do kemi pastaj një hapësirë që është 4 herë më e madhe se sa kjo që kemi sot. Veliaj u bëri apel edhe familjeve të cilat planifikojnë të blejnë kafshë shtëpiake. Kur gjërat bëhen bashkë bëhen më mirë. Kështu që edhe te kjo puna kafshëve është shumë e rëndësishme që ne të gjithë të bashkëpunojmë. Për shembull, si mund të bashkëpunojmë? Një gjë që mund të bëjmë është nëse dikush ka blerë një kafsh, pra një qen ose një mace ose një kafsh tjetër, nëse e ka blerë duhet që të kujdeset për të. Kështu që unë dua që të gjithë kalamajt, përpara se të kërkojnë që të mbajnë një kafsh në shtëpi, të bëhen gati që ta mbajnë. Sepse nëse e mban ca kohë dhe pastaj të del nga qefi, kafsha nuk është lodër, mund t'ja falin dikujt tjetër. Në nëntor, Bashkia e Tiranës do të nisi fushatën e mbjelljeve, ndaj Veliaj i ftoi fëmijët që bashkë me prindërit i bashkohen kësaj nisme.